Përshëndetje teleshikues të nderuar. Zgjedhjet e fundit dhe skena politike. Është temë e debatit të sonte. Me ne dhe me ju, Milazim Krasniqi, profesor universiteti, analist politik. Përshëndetje zoti Krasniqi, dhe Fadil Maloku, gjithashtu profesor universiteti, analist politik. Mirë se na erdhët zoti Maloku. Mirë, faleminderit. Në zgjedhjet e fundit, pi referohemi këty në lokale, do thotë pa befasira për juve, keni prit ju këtë rezultat? Një koment ju? Unë besoj që skena politike e Kosovës ka hyrë një fazë të krizave edhe të turbulencave të tilla, të cilat realisht nuk mund të parashikohen zhvillimet. Kjo po ndodh për arsye se ka ardhur deri te rritja e presionit shumë të madh brenda shoqërisë tonë, dhe ky presion pastaj po manifestohet edhe si presion ndaj partive politike. Në anën tjetër, vetë partitë politike, shumica prej tyre janë partitë të paprofilizuara që nga pas lufta, ashtu që është rrit edhe presionin brenda tyre, janë rrit shkalla e klientelizmit, shkalla e, formave të ndryshme të veprimtarive parapolitike, jo politike. Të gjitha këto tashmë kanë bërë që çuditën vetëm ata që janë shumë naiv me atë që ndodh në skenë. Me një fjalë, edhe këto zgjedhjet e fundit, si edhe zgjedhjet e 11 qershorit, në vetë tregojnë një gjë që thënë realisht kjo elitë politike është konsumuar bukur shumë dhe është në një proces të kërkimit të identitetit të vetëri dhe sfida është e hapur. Ato partitë që do të arrijnë të reformohen, të rigjenerohen, të ndryshojnë, të akceptojnë doktrinat përshtatshme politike dhe të rinovohen, ato do të mbijetojnë. Ndërsa të tjerat që konservohen, që përpiqen të ruajnë format e vjetra të veprimit, unë besoj që mund të rrezikojnë të dalin fare nga skena politike. Pra, zgjedhjet edhe të 11 qershorit, edhe këto zgjedhjet e fundit të lokale, ka dhënë këtë indikacion që kjo skenë kështu më nuk funksionon, duhet të ndryshojë, se cila parti veçeveç duhet të nxjerrë konkluzionet, se çfarë përgjigje ka marrë nga elektorati, se çfarë përgjigje ka marrë nga antarësia vet, se cila janë pritshmëritë, dhe në bazë saj të fillon një proces i mirëfillt i ndryshimeve, i transformimeve, sepse me fol të vërtetën 18 vjet pas lufte, rujtja e mentaliteteve, formave të veprimit të vjetra është një paradoks. Shoqëria jonë realisht ka ndryshuar për këto 18 vjet, pritshmëritë kanë ndryshuar, nevojat e shoqërisë kanë ndryshuar shumë, ndërsa format e veprimit partijak dhe politik kanë mbetur pothuajse identike. Profesor Maloku, sipas profesor Krasniqi, do thotë partitë duhet bëjnë reforma. Shihni ju reforma, kanë filluar reformat apo vetëm këto janë deklaratat të cilat më tepër për opinion? Vlerësimi juaj. Unë jam dakord me këtë që tha profesori, se skena politike në fakt është duke rshit ka një ndryshim, kisha me thonë pozitiv në kuptimin që agenti kryesor i ndryshimit apo barqja, partikuluesi apo nxitsi kryesor është publiku apo qytetari. Në këtë kontekst unë kujtoj që presioni në këto zgjedhjet e fundit, sidomos në zgjedhjet lokale, është evident edhe si ky duhet vi si produkt i ndryshimit të bo presion në elitat politike. Se elitat politike, pothuajse në të 2 dekada ne i kemë të njëjtat figura, të njëjtat, edhe nuk ka kurfar ndryshimi. Ndërkaq, po shifet që është një konsumim i stërgjatur, kisha me thonë, edhe kjo është një pengesë serioze për këtë procesin tjetër të emancipimit politik, i cili në fakt duket, nëse dëshirojmë të shkojmë në koherencë me zhvillimet apo me vendet tjera në rajon, pastaj në kontinent e kështu. Edhe Kosova unë kujtoj që si një shtet i ri, një shtet i cili është identifikuar si një shtet sui generis, është vërtet në proces, ato që përmendi edhe profesorit, vetë kërkimit apo të vetë dëshmimit të organizimit të jetës shtetënore. Pra, ne, për mendimin tim, akome nuk e kemi dhonë provimin apo atë maturën se vërtet e meritojmë këtë
që po identifikojmë si shtet, për shkak se unë e kam pak edhe problem me identifiku se a jem shtet apo a jemi pavarur edhe a jem demokratik. Por kjo është një temë tjetër që unë nuk kisha dashur më ndal. Me absolvu në dy fjali. Unë mendoj që presioni publik i cili rrjedh pasojë i gjeneratave të reja që po vinë do të rikonfiguroj skenën politike dhe unë pres ndryshimet mëdha, sidomos në do nis pej kësaj paradispozite se qeveria aktuale ka shumë problematike, ka problem procesin e vendimarrjes për shkak se është jashtë ne e dim atë, edhe unë e kujtoj që apo të pakten pres që ky inercioni rikonfigurimit vi prej sposhtë prej qytetarëve. Mirë, zoti Krasniqi, po kthemi pak te elektorati. Ka elektorat disciplinum të na, apo na pjesën dërmuesi janë militant, cilët deri në momentin e fundit nuk dinë ku t'ja japin votën, e në anën tjetër subjektet politike, ky lider manipulon skajshmërisht me ta për ta marrë gjithë një votën, e cila votë duhet të shpërblet, megjithatë edhe kjo nuk po ndodh. Ne jemi shoqëri e postkonfliktit, dhe në të vërtet ne ende i vujmë pasojat e asaj psikologjie që është injektuar nga gjendja e konfliktit dhe gjendja e okupimit. Kjo do të thotë që ka grupe të tëra votuesish, antarësh partish, që janë antarë të partive, janë të pakënaqur me to, janë të pakënaqur me zhvillimet brenda tyre, por rrinë brenda tyre për shkak të sentimenteve që kanë nga e kaluara. Fjala vjen shumë nostalgjik LDK-s, totalisht pakënaqur me atë parti, po prapë rrinë aty sepse kanë një sentiment të mishrum, fjala vjen në figurën e Ibrahim Rugrovës. E njëjta gjë ndodh edhe me PDK-n. Shumë njerëz janë të pakënaqur me zhvillimet në atë parti, por rrinë aty sepse e perceptojnë si parti e luftës, e krahut të luftës e kështu me radhë. Prandaj ky elektorat nuk është plotësisht i stabilizuar ende, nuk është i profilizuar në bazë të interesave të veta reale si njerëz, si qytetar. Për shembull, nëpër Evropë gjithkohë qytetarët lidhen me parti politike në bazë të interesave të veta që kanë. Për shembull, një krahi punëtorëve, njerëzve të papunë, zakonisht identifikohen me parti socialdemokrate ose socialiste, sepse ato politika u përgjigjen. Ose për shembull, grupet e mëdha të bizneseve, biznesmen lidhen me partitë konservatore sepse ato reflektojnë më shumë politika në favor të tyre. Te në kjo nuk ka ndodhur, pra te në ka më shumë emocionalitet, nostalgji, sentimente, e kjo flet në vërtet për një shkollë, edhe interesa klanore, lut. Ajo pastaj vjen prej kësaj një shkollë hipokrite, do të thosha, me të identifikimit politik. Dhe këtu del kjo çështja e klientelizmit, sepse për këto vite partitë e mëdha kanë krijuar edhe një klientel të vetën, me anën e punësimeve, disa favoreve, disa ndereve që kanë dhënë. Me shikun nga pikpamja kritike, këto favore dhe ndere janë shumë të pakta në krahasim me nderet dhe favoret që do t'i fitonin secili dhe shoqëria në përgjithësi, nëse do t'instalohesh institucione stabile, institucione që nuk e lejojnë, nuk e lejojnë korrupsionin dhe format e ndryshme të krimit organizuar, sepse në atë mënyrë imazhi i shtetit do të përmirësohej gjithmonë, do të kishte më shumë investime të huaja, do të mund të kishte kthim të bashkëdhetarëve për investime, pra fitimi do të ishte shumë më i madh. Por kjo shkolla besoj e ult e vetdijes politike, nuk duhet kur të harrojmë që kemi dalë nga një sundim i gjatë dhe nuk kemi ndërtu as elita të mirëfillta, nuk kemi ndërtu elita as politike, as intelektuale, as sindikale, as fetare, të cilat do të kishin një integritet vetë në përfaqësim, por duke jetuar në sundime gjata, na jemi mësu të kalkulojmë, të servilojmë, të përpiqemi të bjetojmë përmes formave të ndryshme të këtij komunikimi i cili e cenon dinjitetin individual po edhe kolektiv. Pra, po të shikoni nga kjo pikpamje pasojave që kalon gjendja e gjatë e sundimeve, faktikisht në ende jemi në fazat fillestare të formimit të vetdijes qytetare dhe vetdijes politike. Përndryshe, fjala vjen, po të shikoni atë ashtu quajtur votim familjar. Është shumë interesant nga kjo pikpamje e kësaj që thash.
nuk është e mundur me pas interesin e njëjtë një plak pensioner me një grua të pa punë edhe me një student. Ata kanë interesa të ndryshme. Ndërsa çfarë ndodh? Në mënyrë kolektive gjithë familja shkon e voton një parti ose një program i cili mund t'i përgjigjet atij plakut ose këtij studentit, por jo të gjithë familjes. Prandaj ajo rritja e ndërgjegjës politike apo edukimi, do të edukimit normalisht do të mundsonte që të ndodhë ky lloj shtresëzimi, i cili secili qytetar do të kërkonte të përfaqësohej nga një parti që ka një program për te. Dhe kështu manej shoqëria do ta gjente ekuilibrin e vet. Kjo që kemi tash, po them, është një lloj klientelizmi, një lloj mujsharie politike, një lloj pazari politik. Në instancë të fundit, kjo prodhon institucione të cilat realisht nuk i përfaqësojnë në mënyrë të natyrshme qytetarët. Zoti Maloku, nëse shohim grafikonin e zgjedhjeve të fundit edhe të 11 qershorit edhe të 22 tetorit, në veçantë 11 qershorit, VVV-ja befasoi me votat që fitoi, me numrin e votave përkatësisht deputetëve. Po edhe 22 tetor doli partia e cila kuptohet nëse vendoset rasti i ballotazhit apo tash në rinumërimit të votave me kusht, mund të jetë parti subjekti që fitoi më shumë dhe përpati këtu subjekte politike që edhe humbën. Në këtë rast humbja më e madhe llogaritet PDK-ja. Po dyshim edhe unë mendoj ashtu. Tashti unë mendoj që fituesi më i madh, do ta them që në fillim, që shumë pak edhe këta analistat edhe politika në vërtetë edhe partitë politike e përmendin, fituesi më i madh për mendimin tim është lista serbe. Po. Unë kam bënë një krahasim 3% popullsisë, 3 deri në 5% popullsisë, që kontrollon 25 deri në 30% popullsisë. Ka marrë 9 komuna. LDK-ja dim, definitivisht nivel lokal i ka 8 komuna. Nëse marrim kriter për mendimin tim, qeverisën me komuna. Padyshim që lista serbske është fituesi më i madh. Pastaj vjen LDK-ja, Aleanca, PDK-ja, që i ka 5 aktualisht, për këto dyja nuk po dihet, ndërkaq vetëvendosja i ka 3. Kjo është domethënë një fitore për vetëvendosjen, për shkak se kishte vetëm Prishtinën, ndërkaq tash po duket që ka Prizrenin edhe Kamenicën. Ajo çka mua po mbrengos në këto zgjedhje është nëse jem pranë atë procesin e vetkërkimit të identitetit të ri, një identitet ku transparenca, përgjegjësia dhe llogaridhënia duhet fuqizohen. Edhe nëse e kem paradigmen tjetër që me këto elita politike nuk mund të shkohet, nuk mund të ndërtohet ky model i qeverisjes ku rritet përgjegjësia, transparenca dhe llogaridhënia, atëherë padyshim unë mendoj që ndëshkimi duhet vi edhe unë pres tek gjeneratat e reja, domethënë një leadership të ri i cili do të jetë në koherencë me zhvillimet aktuale, njëkohësisht do të instalojë institucionin e përgjegjësisë që na ka munguar për shkak se ne jemi dëshmitar të një demokracie që vetëm përdoret për konsum të brendshëm dhe për të marrë për të vjell vota, si thuhet, ndërkaq nuk ka ndonjë ndërgjegjësim tek elitat politike për të ndërtuar diçka për të lënë pas vetit. Domethënë kjo është ndoshta pak tingëllon idealiste, por ky model i përgjegjësisë, i transparencës edhe i llogaridhënies në fakt është model që funksionon sot në jetën bashkëkohore. Edhe nuk është model arkaik, i cili është pengesë për zhvillimin, për emancipimin. Nëse dojmë e bë shtetin, që unë po them nuk e kem bë, nëse dojmë ushtru edhe me rrit sovranitetin, që unë po mendoj nuk e kem akoma si duhet, edhe nëse dojmë instaluar demokracinë si sistem të qeverisjes ku qytetari është në qendër të vëmendjes e jo politika, se thuhet është një thënie aty ku politika sondon edhe ku qytetari i dridhet politikanët, aty nuk ka demokraci. Aja shkon ka autokracia, ka autoritarizmi, ka diktatura, edhe mu më duket që për këto 2 dekada ne akoma me këto elita që pas vetes janë të bardh hipotekën e luftës, edhe me hipotekë të luftës i kanë marrë, në gjitha mandatet e kanë marrë pushtetin. Po edhe ky modeli tjetër që shitet
edhe mbahet me këtë hipotekën e institucionalizmit edhe thirrjen në rrugovizëm që akoma nuk e di kurkush çka është kjo, si fenomen. Për me i marrë votat, kjo faktikisht për i bjen që është mashtrim. Ndërkaq të partitë tjera, unë kujtoj që pa ndodh ato që e përmend profesori Milazem, pa ndodh një presion prej poshtmi i cili do të ndikoj shumë në profilizimin e partive politike. Se ne i kem tash për tash i kem 3 bloqe, por akoma nuk i kem për brenda as me programe, as me oferta konkretizume, domethënë që dallojnë nga njëra tjetra. Po të lutem. Për shembull, ti e ke një absurd të llojit vet që për mendimin tim kur s'ka mujt me kuptu. PDK-ja me origjinë me këqyr është majtiste, nëse i adresohesh prej 99 se këndej. Ndërkaq, në program, në profilizim edhe në imponim të jashtëm thotë janë parti gjathtiste, ka qendra. Unë nuk e kuptoj se sot në botën, në ambientin ku jetojmë, në kontinentin ku jetojmë, nuk stigmatizohen edhe nuk paragjikohen partitë majtiste. Ju e keni modelin Partisë Socialiste në Shqipëri që bori kërdin zgjedhjet e fundit. Domethënë tek ne unë e kam një bindje që ekziston një farë paragjikimi socialiste, komuniste, koreane, lidhen, e kupton. Unë mendoj që këtu është shansa, për shkak se, e them edhe për një arsye, për shkak se, mos harrojmë, Kosova i ka dikun mbi 50 deri në 60% papunë trive. I ka, domethënë, shkallën e lartë të papunësisë, e ka edhe shkallën e lartë të varfërisë. Partitë që do të ushtronin apo do të afronin si projekt barazin sociale, unë mendoj që shumë më josh se kishin me qenë se sa partitë djathtise që e fuqizojnë pronën, zotin e kështu me radhë. Pra, neve na duhet një restrukturim i ri, edhe unë kujtoj që ky restrukturim do të vijë si pasojë presionit që duhet vijë ato që u përmend. Mirë, profesor, vetë edhe një çështje nga ju, do të thotë shkurt kisha dashur, vetëvendosja megjithatë e tham se doli e para. Në Prishtinë shpendi more vota për momentin, akoma nuk ditë, por mas shumëti dhe pritet se ata kanë shpallë fitoren. Kush i dha vot shpendit sipas juaj? Elektorati apo përsëri pati këto manipulime, po flasim me elektoratin gjithnjë pati me kohëve të fundit janë prezente edhe. Unë nuk e di, domethënë, a manipulimi. Kush është elektorati i vetëvendosjes sipas juaj? Por unë e kam bindjen që elektorati në Prishtinë, që është kryeqendër administrativ, është një elektorat shumë më i emancipuar. Nuk i takon, nuk kanë bërë një identifikim të elektoratit klientelist, elektorati kushzues, elektorati programor, krajnor, subjektiv, konformist, nepotist. Kujtoj që elektorati i Prishtinës është gjenerata të reja, që jetojnë edhe ata, për mendimin tim, edhe me biseda dhe me analiza që kanë bërë me student në nivellet të ndryshme, është një, si me thonë, një farë predikimi se gjeneratat e reja vetëvendosjen e kanë skanu si koncept, si model i cili nuk është testu edhe nuk ka, si themi me këtë gjuhën popullore, nuk ka forgjënohe, nuk ka skandale. Është pak ma virgjër, apo në pak ma virgjër, të lutem. Ndërkas partitë tjera të cilat janë testu edhe e dim sakt ku, çka, si, edhe kuj kanë dobësit, në mentalitetin, në këtë subkulturën edhe në kulturën e votimit tek gjeneratat e reja është projektu si alternativë. Në anën tjetër mos harrojmë që vetëvendosja për mendimin tim është tu e shfrytzuar në mënyrë maksimale, domethënë teknologjinë bashkëkohore, komunikimin. Edhe janë gjeneratë që në sekonda mirën vesh, ndërkaq partitë tjera akoma mirën me mesazhet natës. Zoti Krasniqi, edhe LDK-ja nuk mund të lavdrohet se fitoi, humbi Ferizaj, apo dhe Therandën. Tash varet Prishtina si do të sjellet, por PDK-ja pse humbi sipas jush? Me që jeni njës më bukur i këtu në rrethana, llogaritni ndërthemeluesit e LDK-s, ashtu do thotë është një opinion. Jo llogaritë po jam. Në rregull, lutem, unë atëherë vlerësoni ju. Se ka edhe libra tash. Po, dhe di, po. Çështja është kështu. Për mendimin tim, humbse të zgjedhjeve janë të gjitha partitë, sepse kur kush nuk ka fituar në mënyrë signifikante që të shpallet fitues,
E para. E dyta, unë mendoj që edhe elektorati në Prishtinë nuk është elektorat i emancipum, po është një shkallë e frustrimit, e pakënaqësisë madhe, e cila reflektohet në një lloj anarkizmi, rebelizmi, dhe pastaj e cili kamuflohet si identifikim me një parti, e cila nuk ka program zgjidhjen e problemeve sociale të kësaj kategorie, fjala vjen të studentëve, sepse me idetë e bashkimit kombëtar dhe me pallavra të kësaj natyre, në të vërtetë ajo nuk është ofertë serioze për të zgjidhur problemet sociale të fjala vjen të studentëve ose të kategorive të rinisë. Por është shkallë pakënaqësisë, e një frustrimi të madh, e një rebelizmi që pastaj e gjen vetëm në parti që ka këtë sindromin e përdorimit të dhunës si mjet për arritjen e qëllimeve politike, dhe kjo është bile nga kjo pikpamje, ky elektorat është më pak i emancipum se elektorati në Shtinë ose në Kamenicë. Kjo është domosdoshmë e para. E dyta, unë besoj që LDK-ja nuk ka asnjë arsye në dynjot të krenohet me rezultatin, sepse unë e njoh LDK-n që nga themelimi, kam qenë njëri prej themeluesve të saj, kam punuar në atë parti deri vitin 2000 dhe njeh dinamikën e saj. Ata, realisht, ajo është partia e vetme në Kosovë e cila ka një strukturim kapilar, dhe e cila në kushtet normale të aktivizimit të krejt potencialit do të ishte për një mend fitimtare. Është parti që ka një doktrinë politike, është parti që ka një histori, është parti që ka figura me cilat mishërohet antarësia, por këto potenciale janë të fjetura, ashtu që LDK-ja nuk kam rritë që ta majë, si më thonë, me prurjet të shtuqutura, prurjet e reja, ata nuk kanë mbërë ndonjë rezultat, sepse ato prurje nuk janë produkt i shkollës, i frymës LDK-s, janë disa teknokratë që i kanë marrë në vende tjera, prandaj kjo nuk është rruga. Unë besoj për këto vite LDK-ja është dashur të krijante saktësisht profilin e një elite të plot të djemve dhe vajzave që kanë dalë prej saj. Fjala vjen i tillë është parafërsisht Lutfi Haziri, ose edhe ndaj figurë tjetër, që është formuar në forumin rinor dhe pastaj në bë figurat qendrore të LDK-s. Sa i përket PDK-s, PDK-ja padyshim që është humse është edhe vetvedosja edhe LDK-ja, por PDK është humse më e madhe. Është humse më e madhe për një arsye sepse ka ndodhur një konsumim shumë i gjatë në qeverisje. Për këto vite sa ka qenë në pushtet, normalisht ajo ka kryer shumë punë, shumë njerëzve, por tashti edhe njerëzit që kanë marrë ato favore, tash janë ngime ato dhe tash kërkojnë partner tjerë dhe kanë filluar të ikin prej saj. Kështu që edhe kjo vërteton atë që thamë herët, që këto nuk janë identifikime me programe, por janë klienta, klane të ndryshme. Prandaj PDK-ja po ashtu ka nevojë emergjente për reformim rrënjësor. Ajo do duhet tash ta ridimensiononte historinë e saj, trashëgimin e saj, për realitetet e reja. Shumë njerëz nuk po kuptojnë një gjë, Zgjedhjet. Viti 1999 dhe viti 2017 kanë dallime të mëdha. Viti 1999 ka qenë viti daljes prej luftës me traumat e mëdha dhe perceptimi edhe për UÇK-n. Edhe për njerëzit e UÇK-s ka qenë shumë emocional, shumë, si më thon, identifikues. Por në vitin e 2017 njerëzit kanë prioritete tjera. Dhe tash kërkesat janë çka ofrohet tash. Normalisht që në këtë aspekt po tham nevoja për reforma kanë edhe partitë e tjera. Bile unë besoj që në një proces normal politik do duhet të shkojë drejt krijimit të dy bloqeve të mëdha politike. Një në non për shembull PDK-ja me nismen që do të krijojë një blok të partive që kanë një trashëgimi të përbashkët, por që modernizohen për problemet e reja të shoqërisë, dhe LDK-ja me disa partiza të vogla, pastaj mbase vetvendosja si një politret, por numri ka që madh i partive të vogla, fut edhe konflikt politik partijak më shumë, rrit ambicjet politike, e çrregullon skenën. Merrni fjalë vjen edhe me këtë po përfundoj. Rastin e AKR-s. Një parti e vogël, një parti korporative, klienteliste, e cila rrin për shembull në bë lejtar për me përcaktuar formimin e qeverisë ose fitoren në Prishtinë. Kjo është një realitet absurd. Në kushte normale partizat e tilla nuk mund të luajnë role të tilla, sepse çfarë ndodh? Ndodh që
ato kanë në shpërpjestim potencialin politik dhe intelektual me pushtetin që marrin. AKR është shembull klasik. Dhe çfarë ndodh tash? Domethënë marrin një peshë që s'mund me majt. Për me majt manena duhet me hi në kalkulime të lloj-llojshme dhe kjo e çrregullon realisht skenën politike. Prandaj po them, po konkludoj, se zgjedhjet janë të gjitha për një arsye që unë personalisht mendoj. Zgjedhjet parlamentare të jashtëzakonshme, 11 qershorit kanë qenë të panevojshme dhe kanë qenë të dëmshme. Nuk e kam kuptuar as atëherë, nuk e kuptoj as tash. Çka ishte ai zër për me majt ato zgjedhje pa pikë nevoje, kur qeveria ishte stabile dhe kishte tregues ekonomik pozitiv për Kosovën. Hajde të rrëzojmë qeverinë për që shtot populli prish hajatën reqjatije, se një farë shprehje. Dhe çfarë ndodh tani? Ndodh një elektorat që ashtu nuk është stabil, hutohet totalisht, jep një përgjigje reaktive ndaj asaj. Përgjigja reaktive i sakaton disa parti, i bjen sken disa tjera që realisht nuk kanë fuqi, dhe na kena të bëjmë me një çrregullim jo vetëm të skenës partijake, kena të bëjmë me një çrregullim të qeverisjes. Kështu që në këtë kuptim po tham, këto parti pa përjashtim duhet të qasen analizave serioze, duhet të qasen në reformave, duhet të bëjnë ndryshime substanciale kadrovike dhe atë që tha profesor Fadili në një formë, duhet të hartojnë doktrina të mirëfillta politike si partitë në për Evropë, në cilat pastaj japin përgjigje për kategoritë veçanta të elektoratit. Mirë, zoti Maloku, për mos të më mbet në hak AKY-a kësaj radhe, edhe zgjedhje lokale dhe tash do të doli fituese bukur ndër më të mirë mund të lavdërohet, apo AKR-ja, megjithatë AKR-ja si duket kësaj radhe funksionoi bankomati vetë Mitrovicën, edhe atë në gjysmën e Mitrovicës. Bankomati pa collet e kon fjalën, apo cila është e vërteta? Kjo ideja e emancipimit është shumë problematike kur të analizohet. Edhe fakti dhe akti që për shembull një parti që unë e njeh se kam punu në program në grupin e ekspertëve, krejt tipike neoliberale që nuk, se tha profesori, parti korporative, të hyjë në koalicione me ekstreme tjera që janë krejt kundërta. Kjo është e logjika. Shtin me menu që ky elektorat vërtet ka nevojë për një lloj skanimi shumë më të thellë dhe me pa ku ka defektet. Se na mos harrojmë jemi të ndërtuar një lloj kapitalizmi që unë sociologjikisht e kam identifikuar si kapitalizëm grabiçar. Para mendoni, nasko në teori edhe në literaturë nuk ka po gëtë dhe me thonë një ngarrisje kaq të madhe për pushtet nga ana e politikës. Edhe gjithë kjo luftë që zhvillohet në nivel lokal, po sidomos në nivel nacional, nuk është në interes të kësaj procesit të shtendërtimit. Pra, për ta bërë shtetin, neve në vitet një elit, për mendimin tem, elit akoma idealiste, që flet me gjuhën edhe me logjikën e ndërgjegjes. Jo me gjuhën edhe logjikën e interesit, skandaleve, grupimeve të ndryshme. Pra kem një paradoks, të llojit vet ku ky lloj kapitalizmi nuk është produkt i konkurrencës lirë që është normale në krejt botën e civilizuar, por është produkt i si me thoni shfrytëzimit privilegjeve që jap edhe që ofron pushteti. Edhe për këtë shkak është luftë shumë e ashpër për të marrë pushtet. Nuk zgjidhen mjetet, është përdoren, domethënë, s'ka vijat kuqe fare. Nuk ka edhe ky tip kur nuk ka vijat kuqe, domethënë identifikohet si menaxhim edhe si makiavelizëm vetëm për të mbajtur pushtetin. Për shembull, PDK-n ti e hihet që 3 mandate. Edhe ata vetë unë po çudit në qysh për shembull zgjedhjet e kaluara kur urzu qeveria që ishte me LDK. Ata është dashur mos me ngulm edhe me çdo kusht me hy se i ka damtu. Edhe damtimi po shihet produktin zgjedhjet lokale. Ata i kanë tash vetëm 5 komuna. Domethënë kjo shtip prap tash me mendu edhe me dëshu që ky publik, ky elektorat nuk është edhe kaq naiv, se din edhe me dënu, din edhe me dëshku. Ti ka javë disa mandate, 2 mandate, 3 mandate. Pa të ke fundit kur të shikosh
Kjo është test edhe është provu në botën demokratike. Një mandat 2/3 është i tepërt edhe mandati i tretë në fakt është shumë problematik, duhet punosh shumë ose të bësh një ofertë shumë sofistikuar për ta marrë mandatin e tretë. Ndërkaq fakti edhe akti që ata i kanë 5 komuna. Kriteri komuna kur të mirët, LDK-ja është humsi më i madh, në PDK-ja, aty nuk ka diskutim. A do të reformohet? Unë bile kam bën një lloj uzusi kështu ad hoc, për shembull, për PDK-n mendoj që duhet të reformohet gjithçysh. LDK-ja duhet më urinu, duhet bëhet ndrrimi i gjenerate. Plesh duhet shkojnë në pension. Pastaj, AK-ja mendoj që i mungon një lloj demokratizimi i brendshëm. Ala ka hierarki edhe karizma e liderit është e pakontestuar. Demokracia nuk mund të ndërtohet pa ndodhur një demokratizim i brendshëm, një vendimarrje e lirë që jap oferta konkrete për problemet ndryshme, nuk mund të shkojmë atutje. Vetëvendosja mendoj duhet profilizohet. Akoma vetëvendosja ka problem në këtë procesin e vetëkërkimit, se ka edhe stigmatizimet që vijnë prej partive tjera komuniste, koreane e kështu me radhë. Këta duhet hinë, nëse dojnë me ndëgju, me ndjek kursin social-demokracisë, duhet marrin modele ka boll në botën bashkëkohore edhe t'i bojnë ato oferta. Nisma, për mendimin tim, Nisma është si me thonë, fraksion i PDK-s, edhe ajo, unë jam dakord me profin që tha, aty e ka vendin me profilizim, me ideologji, ndërkaq AKR-ja duhet për akërën koha nuk është. Por, AKR-ja pelun rolin e këtij kingmaker, që i thonë, për shkak se, jo për shkak që ka një ofertë, kush e di çka. Ne e dim ato, e ka pas problem me e kaluar pragun zgjedhor, edhe mos hinte me LDK-n kishte me qenë shumë t'jem real, a? Sigurisht, kjo është realiteti. Kjo kishte me pas problem me u fut, por unë mendoj që nuk është fort roli që ka aleanca, nuk është produkt i një farë ndërvjellësie, një farë, por është produkt i sistemit, mos të harrojmë, sistemi zgjedhor, që tu është krejt pojinta, edhe ato që thamë për bloqet. Pa u reformuar, pa u ndryshuar ligji zgjedhor, që unë prej fillimit që kam qenë antar i Komisionit Qendror Zgjedhor, edhe qysh para 5 vite kam thonë, ky ligj që ishte copy-paste pe administratës së mikët nuk është kompatibil me rrjedhat me proceset të cilat po kalon Kosovë. Defektet janë evidente, këto po vren. Edhe po pengojnë, ose i kem të absurdet një muaj det balotazh, një muaj det fushat zgjedhor, por kjo as në Bangladesh as në Kinas nuk ka, kjo është. Domethënë, këto edhe për diçka, një fjali. Këto nuk e bojnë, nuk po them ca subjekte, por ca individë, ca subjekte, por shkak se nuk kanë interesa t'i humbin privilegje. Ky sistem ju konvenon aty. I konvenon sikur ujku t'pjegull, apo? Edhe për këtë shkak, domethënë janë 3-4 adresa, s'po du me i përmend, por për me demokratizu shoqërinë, duhet ky ligj duhet të arrit një konsenzus midis gjitha partive politike, midis shoqërisë civile, edhe media t'jen në tryez edhe debatojnë se çka dhe si shkojnë më tutje. Prof, kisha lut pak shkurt, jemi ka fundi e emisionit, mundësisht duhet të ridizajnohet skena politike përkatësisht. Duhet shkot edhe se na me zgjedhje këto i kemi bo mod. Zgjedhje të reja për foljet se mund prishet ky koalicion, mund çka, si keni ndonjë opcion? Opcioni jam është shoqëria jonë duhet të ribohet, sepse është shoqëri kaotike, pa strukturuar. Arsimi ynë duhet të fitoj cilësi të reja. Me këto universitete që i kemë, me këto shkollat mesme dhe fillore, nuk mund të bëhen reforma, sepse këto janë fabrika që prodhojnë njerëz të padijshëm. Dhe njerëzit e padijshëm pastaj janë destinuar me hinë këto skema dhe me riciklu krejt këto që analizuam deri tash. Pra shoqëria jonë është shoqëri që nuk i ka zgjidh dilemat e veta si shoqëri se çfarë don me bëu për të ardhmen e vet. Dhe më në aktis fundi pastaj këto parti duhet të reformohen rrëndësisht, jo me idenë e kalimit prej pleshve të tritë, sepse unë pra më ngova intervistën e Isa Mustafës. Isa Mustafa të man gjep çakmakut krejt shumicën e politikanëve të Kosovës, tritë, domethënë nuk është puna e moshës këto. Këto është puna kush ka ide, kush ka dinamik, kush ka kapacitet dhe kush ka besueshmëri.
Prandaj në këtë kuptim, ka nevojë për ndryshime të mëdha, partitë që e kapin më shpejt këtë nevojë, këtë kthesë mund me ecë përpara, partitë të tjera si thash fillim mund manena me rrshit drejt mbetjes në histori. Qeveria aktuale duhet të vazhdoj, keni vrejtje ju ndaj kësaj qeverie, në veçanti zoti Maloku, 63-64 zëvendës ministra e shumë gjana tjera. Vrehen trende pozitive në këtë drejtim? Jo, unë nuk vrej, profesorin është ka mendim tjetër, por unë këtë qeverie ku më amnestue shkaku që ku menduar që do të më dhon 100 ditë afat, edhe me pa çka vënë. Mas 100 ditë unë e kam bërë qendrimin tim edhe publik. As një sekond nuk më fal individualisht me gjitha forcat e mia, kam e luftuar dhe kam ja identifikuar pikat e dobta, por natyrisht edhe pikat pozitive. Por unë nuk po shoh. Edhe unë si qytetari thjesht, po flas si qytetari thjesht, edhe njëri që e ka nuk flet më interesi, po flet ndërgjegja, mund duhet me e bo këta. Edhe tjerë, konsideroj intelektualët dhe subkultura tjera, duhet pa tjetër, për shkak se ne nuk mundu me e bo këtë farë shteti që po e thumë. Ne jem akoma në proces të shtetë ndërtimit, edhe procesi i shtetë ndërtimit, në procesin e tranzicionit, nuk e ka marrë formën e vetë prerë. Ne akoma nuk jem as shtet, as sovran, as demokratik. Me këtë elita, me këtë farë hapit që shim të shku, unë me dojtë që nuk mundu me i bo me realizu këto projekte që janë të interesit kombëtar. Na jem të folë për interes kombëtar. Edhe unë e diqysh tek kryeministri aktual, nuk jam të vrejt atë 100 ditë me të cilën vazhdimisht, dhe me thonë, kjo mund të spjegohet edhe, nështë nuk e kam gabim, por mendoj që për shkak të qendrave të vendimarrjes, shiko, na i kem 3 a 4 zëvendës kryeministra. Edhe mendoj që ma fuqia aktuale e një kryeministri, sipas modelit 100 ditë që ka qenë ma heret tek zoti Ramosh Haradinaj, nuk është vendosur, unë e vrej edhe në prononcime, është shumë ma e balancume, ma e rezervume. Kryeministrit, ju lutem, kryeministri është lokomotiva, në qoftë se nuk funksionon fuqia edhe ekzekutivi, karizma, autoriteti i kryeministrit, ministrat pastaj nuk i kryen obligimet e veta. Një, e dyta, do me thonë, është vendos fuqia vendimarrës për mendimin tim. Profesori Milazim nuk e di çfarë. Nëse pas ka mujt me marr Fadilin vetëm për me shpjegu këtë harpune, po problemi është, nëse më lejohet, problemi është edhe më ndryshe. Ka një kryeministër shumë dinamik, i cili punon shumë, dhe ka disa ministra të cilët nuk i sheh kurrë. Për shembull, hiç Abelar Tahiri, Nurani Ismaili, në një tjetër që janë prezent në aktivitet. Ka disa ministra që kurrë nuk janë një gjë në emrin, as din që janë pjesë e qeverisë. Kjo ka zënë atë që thash më herët, që ka parti që janë aty, si më thonë, pa potencialet e nevojshme, dhe kështu ka një diskreponcë edhe ndërmjet vetë fuqisë të që kanë ministrat brenda. Në anën tjetër, kjo çështja e zëvendës ministrave, kjo është një skandal i llojit vet, dhe kjo flet po ashtu për krizën morale të këtyre partive, sepse nuk është e moralshme me një buxhet kaq të varfër, me një shoqëri me këtë shkallë të lartë papunësisë, të, si më thonë, zgjidhen një numër aq i madh i zëvendës ministrave, të cilët realisht nuk kanë kur fare pune. Kështu që në këtë kuptim po them, edhe kjo qeveri, jam dakord me prof Fadilin, duhet me prit 100 ditë, por jam i bindun që nëse vazhdon kështu, domethënë me një kryeministër shumë dinamik dhe me 3-4 ministra që po ashtu vërtet duken, për tjerë që vetëm mrizojnë, atëherë kjo qeveri ka me pas shumë probleme realizu programin. Unë e kisha lutur vetëm një fjalin, ndoshta apo dy mundësisht. Ka një zhgënjim, vret një zhgënjim që po flas te popullata, s'po them te qytetarët, se nocioni qytetar pak ndryshe reflekton. Pse ky zhgënjim? Është i arsyeshëm dhe kush mban përgjegjësi prof për këtë zhgënjim? Po të kallëzoj, çka unë personalisht sinqerisht mendoj, unë mendoj që ky zhgënjim vjen prej një faze të infantilizmit që kemi si shoqëri. Jena shoqëri që kena vujt shumë dhe kena kriju iluzionin që kur të çlirohemi dhe pavarësohemi, gjitha problemet kanë me u zgjidh, dhe tashti sikur fëmia kur hujitet edhe e gjun lodrën edhe e thën gjamin,
këtë gjojnë aty bon. Realisht me këtë lloj pakënaqësie të paprogramume jena duke rreziku edhe imazhin edhe substancën e shtetit. Unë jam për manifestimin e pakënaqësisë me forma qytetare të programume, të cilat bëjnë presion mbi institucionet, po presion edhe mbi komunitetin ndërkombëtar për me na nxjerr nga izolimi, nga bllokimi e nga varfëria. Por jo vetëm me vajtru, jo vetëm me por edhe jo me shkatru, po me ndërtu një qytetar që e din cilat janë nevojat e tij, i artikullon me mjetet adekuate dhe rrit presionin për ndryshim shoqëri. Zoti Maloku, besoj që kanë mbetë edhe çështje shumë tjera, me na kanë mbetë dasha dhe gjykata speciale, u leksi, po thome shumë gjëra tjera, megjithatë termini është kaq i parapam. Ju falenderoj shumë që ishit sonte në emision. Falenderoj zoti Krasiçi. Faleminderit. Përshëndetje teleshikues të nderuar, e tëra ishte edhe kjo për sonte.